Today I'm in Nepravishta. We got up at the crack of dawn this morning and we drove 4.5 hours south, past Durrës, through Fia, through the winding roads of Tepelena, which cut through mountains with the Vjosa River, Europe's last wild river, a protected area running next to us. It was a stunning drive, if a little bit windy in places. I must admit I got a bit nauseous on the way. But Nepravishta is a very small village. It is one of 100 touristic villages in Albania, and it's actually been nominated as one of 5 in Albania to compete in being one of the top touristic villages in the world as part of the United Nations World Tourism Organization. This is quite an achievement. So I jumped at the chance to spend 24 hours exploring this village. I'm going to be meeting local people, eating lots of local food, learning about the history, and of course, appreciating the wonderful nature. As always, haide me mua. Within the limits of Nepravisht is the ancient Illyrian castle of Milan, the Paleo-Christian church of Manastarich, and the Teche of Milan, which sits on part of the ancient Illyrian city of Antigone. Nearby, there's the Vritsi Spring, the mountain of Barretto, and rolling hills full of fruit trees, vineyards, and centuries-old Kula-type homes. In the centre of the village is the Nepravisht maple tree, dating back hundreds of years, as well as the balcony of Nepravisht, partly restored with help from GIZ, and offering amazing views of the surrounding countryside. While I'm walking here, I'm in the footsteps of the Illyrians, and even the poet Lord Byron. Beyond the village is the Drino Valley, rich with agricultural and archaeological sites. As for the people of Nepravisht, they say they're friendly and warm, and once they start talking, they'll keep you entertained for hours. First stop on our adventure in Nepravishta is a traditional family home. We're going to be served up rakia and coffee and fresh juice, sweets that are traditional from the region, burek, vine leaves stuffed with delicious things. I'm starving. It was a long journey. Come and have a look what we have to eat. Unë jam Aurora Vedra, jam nusja e shtëpisë, kam 2 pleqët, kam dhe 2 fëmijë, vajzën dhe djalin. Ti je emocionuar me shumë vizitorë sot? Po, sot tek unë kanë ardhur gjithmonë. Cila është në menu sot? Menu bëra byrek me lakra, qifqi, hasude, petulla, që kam tjetër? Rakia? Po raki, likeri bën vetë. Po likeri, çfarë është? Është rakia edhe... Po raki, sheqer, than, edhe aromatizues, kanet, karafil. E le në diell si shisheja që kam aty. E në fund të dimrit, kur fillon dimri pastaj. Dhe si është jeta në Nepravishta? E qetë? Për mua mirë. E qetë, me një çik punë, po mirë. Unë jam kryetari I fshatit Nepravisht dhe jam shumë I kënaqur këto ditë me bashkëpunimin me juve. Më pëlqen që po bëhet një punë e mirë në Nepravisht. Po bëjmë diçka të mirë për fshatin. Po mundohemi që të zhvillohemi, të ecim përpara. Do të thënë, këtu është bërë një punë e mirë gjatë kësaj kohe që unë kam qenë kryetar, më ka ecur fati dhe më ka ecur mbar, do të thënë. Është bërë rikonstruktimi I shkollës, është bërë rruga e re, është ndërhirë dhe te balkoni lartë I lagjes së sipërme. Dhe tani po vendosim dhe sinjalistika për vendet turistike dhe
Jemi shumë të kënaqur me këtë pjesë. Ti je krenar sot? Jam shumë krenar Aha. sot që po bashkëpunoj me ju dhe dua që të bashkëpunojmë akoma për të mirën e komunitetit, për të mirën e fshatit. Ne jemi dhe një fshat shumë mikpritës për këto gjëra të ushqimore, për natyrën, edhe shumë fshat punëtor në fakt, se kemi ferma, punojmë në bujqësi. Jam shumë i kënaqur. Shkurt. Kam një pyetje tjetër. Ku ble kapeli? Sepse është shumë interesant. Nuk është kapeli shqiptar. Na. Unë kam një vëlla në Itali, kam 25 vjet në Milano. Ai ma ka prur si dhurat. Në fillim, ma ka prur bile nusja, se nusja është italiane. Ma ka prur si dhurat dhe mua qatë ere mu fiksoj të mbaja. Shumë original. Mu fiksoj të mbaja dhe është italiane. Kapeli është italiane. Ta gëzofshë kapeli. Unë e dua shumë vëndin tim. Pa. E dua jo Shqipërinë, e dua shumë thash, të faqe shtëpis kam në një flamur shqiptar, 5 me 3 është. E dua dhe shumë vëndin tim, pandaj edhe që kam ikur jashtë, nuk kam dëjtur gjatë. E di ti e dua Shqipërinë shumë, sepse shoh makinën tënd me flamuri edhe... We're now going into the old part of the village. It's so peaceful here. You can hear donkeys in the background, more about that later. Chickens, dogs barking. You can't get more rural than this. And this road is called Ruga Milan, and Milan was an old ancient Illyrian city. I'm sure people will say, oh, it was Greek. What happened? There was a bug. But no, it was Illyrian. And then it was time to head off again to another local house to have some more sweet treats and to be treated to some isopolophony singing. Kish birek me djath, qofte me mish, kish reçel me qershi, kish patlıcan e mbushur, kish gliko me karpuz, kish djath dele. Kjo është hasude. Tani së damu. Kjo është urle. Kaçupit. Kjo është ëmbëlsirë. Kjo është ëmbëlsirë. Tjera, çfarë mishi është? Kish mish e legu. Qengi. Aha. Edhe bërek me... Birek me djath është kli. Kish mjalt. Dore parë mjalt, dore ditë. Këto janë pite me mjalt. Dirë. Pite. Edhe ti bën të gjithë vetë? Ne veti kemi të gjithë. Aha, të lënë shumë duar. Raf. Adea, what do you think of Nepravishta? I think I like it. You like it? What have you eaten so far? Nothing, just gummies. Just gummies? You don't want to try some of the nice yummy food? No, No? Okay. Are you excited to go see the donkeys? no, No? no, because they're smelly. They're not smelly. So for those of you that don't know, isopolophony is a very special Albanian tradition. It's a type of singing that's been recognized and protected by UNESCO. And it's usually a group of people singing. One person starts in a sort of monotone melody, and then others join with counter melodies. It's a cappella, so there's no music with it, and it always tells a story. It's very specific to this part of southern Albania, and I'm going to be lucky enough to be treated to a performance by a very, very, very well-known and well-respected local singer. I'm really excited. I've heard of this kind of music. I've listened to it before, but I've never seen it live. Unë zakonisht kështu punoj me gjithë fëmijët e qarkut Gjirokasës, edhe jam shumë krenar për këta fëmijë që më vjen mirë që e dashurojnë këngën. Isopolifonin që është nga vlerat më të mira që neve kemi sot. Faleminderit shumë për këtë vizitë që na bët. Rofshi. Uromë, baba uromë, vazhdoje. Uromë, baba uromë, të gjithë. Uromë, baba uromë. Bravo.
Sonte që zëmbrumëto. Vazhdoje. Sonte që zëmbrumëto. Sonte që zëmbrumëto. Bun gjoku do vete, lule moj lule. Lartë moj në kurbete, lule moj lule. Lartë moj në kurbete, lule moj lule. E pse s'më merë me vete, lule moj lule. Pse s'më merë me vete, lule moj lule. Unë quhem Roland Qenko, i dekoruar nga presidenti me titullin mjeshtri i madh. Jam këngëtar gati 50 vjeçar. E kam të trashëguar nga 5 breza. Gjyshi, babaj, unë, vëllai dhe nipi. Sot i kësaj dite unë, vëllai dhe nipi jemi aktiv. Jemi duke kënduar e duke përpëmuar në për evente të ndryshme. Me turista, me koncerte të ndryshme, me gjithë çka. E të rini, brezët të re, ka interes për iso polofoni? Po. Unë kam gati 30 e ca vjetë që po punoj me brezin e re, me gjithë qarkun e Gjirokastrës, me gjithë fëmijët e gjithë shkollave. Edhe jam shumë i kënaqur që fëmijët e dashurojnë këtë vlerë që ne kemi një pasuri të veçantë. Jam shumë krenar për këta fëmijë që duan shumë iso polifonin. E të për shembull turiste, ka surprizë, për të gjoni iso polofni për herë pa? Turistët, unë po punoj dhe me turista. Bilet tani këtë javë në të dielën, kam koncert me turista, kam edhe një 5 koncerte në tetor, janë shumë të interesuar edhe ju pëlqen shumë sepse është një diçka e veçantë. Edhe neve duke dalë që këndojmë me turista, bëjmë një program të veçantë për t'i treguar atyre vlerat që kemi ne. Ne çdo gjë në Gjirokastër, apo kudo që jemi këtu në gjithë Shqipërinë, çdo gjë shikojmë, çdo gjë që na shkel këmba. Çdo gjë që prekim ka histori, edhe ne këto të gjitha kemi kthyer në këngë. Pimë po të ne këngës, se jam djalë i Rokastrit. Jam dhe unë afër teje, ullur në sofrën e madhe. When Lord Byron came here in 1812, he described the area as a virgin territory, and even today it still has that feeling about it. Even the village, once home to hundreds of families, now has just 50 children at the local school. People have left for Greece, Italy, Germany, and of course Tirana, and those that remain have pinned their hopes on tourism. But what role does food have to play in its interest for tourists? Unë jam Armand Kikino, ekspert ushqimi. Kam shumë vite që merrem me ulëmtimin e traditës në ushqim dhe në gastronomi. Sot jemi në Nepravisht dhe është një nga zonat më të bukura dhe zonat më prodhuese. Tu prodhohen shumë element bazë, si bujqësor dhe bлекtoral për zhvillimin e traditës dhe elementeve të traditës, asaj të vjetër dhe asaj të re, e cila po krijohet sot. Në bujtinat që kemi rreth e qark, ato që ne pam dhe në rrugtimin që bëm, kemi parë shumë element interesant, historik, por edhe të reja. Pra, zona po zhvillohet jo vetëm me traditën autoktone, ajo që është mbartur brez pas brezi, po kryesisht po mbështetet në elemente të rinj. Pse kjo? Sepse turistët tashmë e njohin pak a shumë traditën kombëtare. Kanë nevojë për elemente të rinj. Në një vend ku ishim, zonja ose ajo që gatuante për turistët, kishte sjell nga një recetë familjare, bashkuar me një recetë kombëtare, si ishte qellopitja, arriti të realizojë një element të ndërmjetëm, të quajtur një qellopitje e zhvilluar. E përmenda këtë si element zhvillimi. Mendoj se në forma të tilla mund të zhvillohen jo vetëm kaq, por është shumë e rëndësishme që të krijohet komuniteti i ushqimit, i cili mund të mbështetet kryesisht në regjistrimin e produkteve lokale, si specialitete tradicionale, siç mund të jetë lakrori me thëmbër, por edhe në ato element tipiciteti gjeografike ose emërtimi i mbrojtur i origjinës, një varietet i caktuar i një bime ose një kafsh e zonës. Kjo gjithmonë varet edhe nga pasuria kombëtare ose pasuria lokale që ka gjithë secili.
Kjo mendoj se do ta forcojë komunitetin, do rrisi prodhimin, sepse është shumë e rëndësishme që një turizëm i zhvilluar të mbështetet mbi prodhim lokal. Që dhe të ardhurat të kthehen në të mira materiale për komunitetet dhe të zhvillohet dhe të forcohet komuniteti. Mendoj se po bëhet një punë shumë e mirë dhe nga komuniteti, po dhe nga operator dhe elemente shumë të strukturuar dhe mund të them Gizi po bën një punë shumë të mirë. Hajde more Osman Taka, hajde more Osman Taka. Hajde more djali bukur, hajde more djali bukur. I'm here at the Teka of Milan. Now, for those that don't know, a Teka or a Techa is the place where people who are part of the Bektashi religion come to pray. Now, Bektashiism is a sect of Sufi Islam. It's very liberal, it's very mystic. Women are not required to cover, they're allowed to take part in rituals. There's a focus on women empowerment and education. They even drink rakia willingly and in abundance. Now, this techa is very, very old. It's very famous. It's a place of pilgrimage for the Bektashi faith. It's also built on very, very old ruins. It's said that this part was once part of the ancient Illyrian city of Antigone, which is some 253 years BC. It's very, very old. This has been a holy place for centuries. The entrance, you have to hike out of Nepravishta along a little cliff and down this long, long path with big cypress trees either side. It's stunning. Let's go look more. The Albanian government wants to create a Bektashi state, and that is a sovereign state within Albania, a bit like the Vatican in Rome. So members of this Bektashi state would have their own passport. It would be its own country within Albanian territory. And they want to do this to preserve the Bektashi faith as a sign of Albania's religious tolerance, which it is known for. But the idea has been slightly controversial. Other religious groups in Albania have said sort of, why not us? Others say it's unconstitutional. I'm not sure, really. What do you think? How did you end up following this path in your life? Emri im është Dervish Gjejdi, Selimi, unë jam nga Lazarati, edhe për të vendosur, si vendosa unë për të ardhur, për të bërë dervish, është sepse në familja e kemi të ushqyer pjesën e besimit musliman, dhe i përkasëm tarikatit Bektashi, edhe duke ardhur i vogël, duke parë jetën e teqes, duke mësuar nga dervishi që ishte këtu, dervish Myrtezaj, që tani është baba i teqes, baba Myrtezaj, që është dhe reberim, do me thënë udhëheqësi. Pash jetën më pëlqeu, mënyra jetesës, çdo gjë si teqja funksiononte dhe vjen një moment që ti bën krahasimin me botën që ti jeton në përditshmëri dhe botën e teqes dhe është ti thjesht e di që i përket këtij vendi. Edhe sigurisht mendoj se është dhe, domethënë, një shtyrje nga Zoti që Zoti ta jep një lloj vizioni që ti i përket këtij vendi. Kjo është e gjitha. Domethënë, është më shumë një ndjenjë. Nuk është se dikush të tha ose ashtu, sepse ka një gjë në momentin që ti nuk shpreh dëshirën, asnjë nuk mund të thotë bëu dervish, sepse duhet ta ndjesh. Është një punë që ti e merr dhe do ta kesh në kurizë, domethënë një lloj peshe, derisa të mbyllësh syt. Sa vjeç është? Më fal për pyetje. S'ka problem fare. Jam 28 vjeç. Sepse I have the idea maybe there's not so many young people following this path now. Po sepse tarikati Bektashi ka një rregull që klerikët nuk martohen. Edhe është një lloj pjesë e vështirë që për ta bërë të gjithë. E kupton, jo të gjithë e bëjmë. Prandaj dhe ne jemi të pak në numër. Këto 4 vjet janë bërë 3 dervishtëri, 4 më fal, që janë bërë dervishtëri dhe aq. Po me kalimin e kohës do bëhen, domethënë, Zoti nuk e lë rrugën e tij, që kështu. And this techa, it's quite isolated. How many people come here to pray?
njerëzit që vinë këtu, ka plot njerëz që vinë, nuk është se ne kemi një numër, nuk është se i numërojmë besimtarët, vinë njerëz plot, vinë si besimtarët tanë, si muhiprit janë pjesëtar të urdhrit Bektashi, edhe turist ka plot që vinë pothuajse çdo ditë, ndërsa për të jetuar, jetojnë klerikrit, është baba Mirtezaj, baba i udhëheqës si tekjes, edhe jam unë dervishitia, dervish Xheiti, që jetojnë domethënë çdo ditë pa ndërprerje, derisa deri në fundin e jetës. And the place, this site, has a very, very old history. Before the Teche was here as well. Can you explain a bit about the site? Tani, unë nuk se kam një informacion shumë të theksuar për pjesën, por di që ka qenë një qytetërim në kohën e bronzit, pastaj ka mbetur qytetërimi, ka mbetur bosh, dhe është ripopulluar përsëri pas Krishtit, që quhen është besoj Ilirët, që kanë qenë popull shumë i fuqishëm. Pas atyre vitin sakt se kur është populluar përsëri nuk e di, por di që në shekullin e 16, baba Hasani nga Timoteka ka ardhur dhe ka ndërtuar teqen që është pak më lart. Dhe në 1800 baba Aliu i Gjirokastrës nga teqja e Zallit ka ndërtuar teqen që ne po flasim momentalisht. Kjo është e quaj si teqe e re. Dhe kjo ka mbijetuar. And tourists, when they come here, how do they react? What's the... Turistët pëlqejnë ambientin, që është kryesorja, qetësia që vendi ju ofron. Pastaj turistët kanë dhe një lloj kulture që kudo që vjen, marrin informacion dhe ndonjëherë vjen me pyetje që ata të bëjnë, duan të mësojnë për çdo gjë, për jetesën, mënyra si ne izolohemi, çdo gjë si funksionon teqja, për pjesën sa duhet të pesh dervish ose çfarë duhet të kalosh, bëhen gra ose burra, domethënë pyetje të ndryshme. Do they ask you about the Bektashi state that is potentially going to happen? Që pyesën patjetër, po një informacion më të sigurt, ka vetëm kryegjyshata që ajo ka gjithë kompetencën e duhur për të dhënë një shpjegim të duhur. Sepse ne mund të japim shpjegim, po problemi është që ata janë më afër me atë punë dhe ata po miren. Dhe një informacion të saktë vetëm ajo mund ta jap. Another question. The village here in the school, they told me there's 50 children in the school. A lot of people are going to Greece or to Germany. How do you see this situation continuing? Will the village become empty year by year? Does this concern you? Tani, Shqipëria ka vojtur na emigrimin shumë kohë. Por njerëzit, si vendi tënd nuk është asnjë. Në qoftë se ne të gjithë ikim, kush do ta bëj vendin? E kupton? Është gjë e keqe, sigurisht njerëzit kanë pamundësira, dikush ikën sepse ndoshta është në gjendje shumë të varfër, dikush ikën sepse do të një jetë më të mirë, dikush thotë o bëj o shkolloj fëmijët, por prapë si vendi tënd, nëse ne ikim, edhe të gjithë vendin. Atëherë kush do e bëj Shqipërinë? Kujt po ja lën? E kupton? Kjo është gjithë problemi. Sigurisht që emigrimi ka qenë historikisht një plagë e madhe për Shqipërinë, por sidomos kohët e fundit është bërë shumë e madhe ajo plaga. And do you have a problem with the youth as well? Maybe they are not religious as much as the generation before. How do you... Të themi besimin a jep Zoti. Nuk është një gjë që neve sigurisht e forcojmë gjatë jetës, por ti lind me të. Pastaj është dhe pjesa e familjes, nëse familja nuk ta fut atë frymën e besimit, nuk të mëson, nuk do të thotë ta mësosh do veç vetëm në teqe, në xhami ose në kish. Ideja është ta mësosh me frymën e Zotit, që Zoti ekziston. Ai na ka krijuar. Pastaj ai do ta zgjedh vetë ku të vej, sepse feja nuk është hiponim. Feja është ndjesi, është dashuri. Edhe Zoti nuk është frikë, është besim. Sepse po e patë frikë, nuk je besimtar, je frikacak. Prandaj kjo është e gjitha. Duhet ta duash Zotin. But you are young as well. You can influence, encourage. They will see you perhaps and... Kur më shikojnë, sigurisht që thonë, je shumë miri, jo po si ri këtu, jo po duhet të dish diçka, jo të gjithë jemi njësoj. Jo të gjithë jemi njësoj me njerëzit. Nuk është se ne jemi tamam si njëri tjetri. Unë e ndjeva këtë gjë, por nuk është të thënë se do ta ndjejnë të gjithë. Ideja është të paktën të kemi besim në Zot, sepse besimi në Zot na ruan shumë gjëra. Na mëson si të duam familjen, na mëson se si të respektojmë shoqërinë, si ta bëjmë vendin tonë më të mirë, si të jemi ne njerëz brenda kornizave të njerëzit. Kjo është e gjitha që duhet të kenë besim. Nuk ka rëndësi kujt besimi. Ideja është që të gjithë besimet në logjik thjesht më ratu ndryshojnë, sepse të gjithë kryejnë të njëjtin funksion. Another question, because many of the people watching this will be foreign, to explain a bit about Bektashi faith. It is more liberal in some ways than other... Shiko, Bektashi mire me perfekcionimin e njeriut. Të atyre që duan të perfekcionojnë. Jo të atyre, sepse nuk mbajnë ndikëm e dhunë. Në momentin që ai vjen këtu dhe do të mësoj, do të thith, do të jetë një besimtar i mirë, atëherë unë do jap.
Në momentin, o ta mësoj më saktë. Në momentin që ai vendos thjesht të vi një ditë dhe nuk i pëlqen, më është i lirë të shkoj. Liberal nuk jemi, përkundërzi kemi rregulla shumë të repta. Sepse do bëhesh mu bektashisëm, do me thënë pjesëtari urdhë i bektashit do 3 vjet. Në fund babai ose kleriku që të ndjek vendos do bësh apo jo, ndërsa do bësh dervish do 6 vjet. Në asnjë tarikat tjetër nuk funksionon kështu. Nuk jemi liberal. Thjesht njerëzit na që vinë dhe ne Jo liberal, e lehtë. E letë nuk do ta quaja, e kupton sepse njerëzit vinë, bizetojnë me mua dhe unë nuk jap asnjë lloj detyrimi. Unë erdhi më pyeti, ktheva përgjigje. Do të vi prap, është i lirë, do të ikë përsëri është i lirë, dera është hapur. Në dere teqes nuk mbyllet kur. Për këdo, kush do marr, kush s'o marr është problemi i tyre. Ideja është sa ka dhënë Zoti besim. I have a question about all the animals here as well. They are yours, or they just come here? How? So many cats? Patjetër që janë tona, ne kujdesemi për to. Edhe që ja kanë dashurinë që rinë me macja me qenin, këto janë të rritura bashkë, kupton? Dhe ata nuk e perceptojnë njëri tjetrin si të ndryshëm, thjesht kanë dashuri sepse janë rritur me njëri tjetrin. Yes. Dhe kafsha ka dashuri, thjesht nuk ka gojë që ta shpreh. And my last question, your path, you want to stay here or you have an ambition to, how do you see your profession, your faith continuing? Nëse do flasë për ambicien, ambicia është që të rrim te kjo teqja, edhe ta shpjemi sa më përpara. Nuk është se vuajmë të vemi diku tjetër. Unë jam i lumtur që thjesht jam bërë dervish dhe kjo më mjafton mua. Rëndësi ka të më doj Zoti dhe unë ta dua të gjatë gjithë jetës time dhe çdo që është kjo është kryesorja. Pastaj për pjesën e lëvizjes, atë ditë të mëdhenj. Nëse mua udhëheqësi më thotë do shkosh këtu, nuk e bëse e bëj fjalën dysh, thjesht do shkoj. The Techa and we're hiking down the mountain now. We climbed over and along the walls of a very ancient castle, Illyrian, maybe older, and now we're hiking down this little pathway and I've nearly fallen over twice, and Dea did as well, didn't you, Dea? But it's magnificent views, and even here, you know, there's... She taught me how to walk in mountains. You can see various ruins as you make your way down the hillside. It's fascinating. The castle of Milan, which dates from the 15th century during the Ottoman rule of Albania, is a cultural monument and features stone walls and watchtowers. But after the Ottoman Empire fell, so too did the walls of the castle. Today, it's all overgrown with trees and bushes that you have to climb on to hike down the mountain. So they told me that they have lots of chestnuts in this area as well. Maybe not as much as in Tropoia and Kuksi and these areas, but these hills, these mountains are full of chestnut trees. That in maybe another month or so, everyone will be out picking them. Look, there's some behind me here. You can see chestnuts. So we walked down that hill for about an hour and a half. My feet are killing me. I'm so tired, like my eyes hurt, you know. But we walked through olives and chestnuts and peaches and figs and shega and apples and grapes. And I saw some chickens and some trees. And I saw a van parked on top of an old bunker. I saw some very big old bunkers. And now we've reached this place called Life on the Farm, and it's at the bottom of the village. And it's as the name suggests, life on a farm. It's set up like a farm, there's fresh bio food. Ju lutem afrohemi pak tej, para se të fillojmë të degustojmë ato gjërat fantastike që ka përgatitur këtu Ali. I'll let her continue. Hajde more Osman taka. Hajde Haydi more diyali
We've woken up today in Libahova, perched on a hill over the Drino Valley, about 15 minutes from Nepravishta. Behind me up here is the castle of Libahova, which was built in the 17th century. It was actually presented as a dowry by Ali Pasha of Tepelena for his sister Shanica, who married a member of the noble family, the Libahovas. This family has been very powerful in this part of Albania for many, many years, and its descendants are still around today. So we have the castle up here, which is 17th century. We also have the large town area here with the reconstructed boulevard. It's a beautiful place. The views beyond over the Drino Valley and towards Gjirokasta are just breathtaking. Libahova is at the foot of the Barretto mountain range and is part of the Zagori Nature Park. It has a population of just a few thousand people today, but its past is steeped in history. It's been inhabited for millennia and reached its zenith in the 17th century. The town also features the home of Mufet Libahova, a renowned politician who was the first Minister of Internal Affairs in the Albanian government of 1912. The town was also the birthplace of writer and educator Kadri Gjata, leftist activist Avni Rustemi, and Abadin Nepravishta, the former mayor of Tirana in the 1930s. And I was in search of some good breakfast this morning, and I have found it. I'm having pach me pilaf, like a proper construction worker or farmer. So for those that don't know, pach is a kind of stew which is made from sort of boiling and cooking for a long time. The head, usually the head of an animal, cow, sheep, and it's cooked with garlic and a bit of flour and sometimes pepper, sometimes something to make it a bit spicy. And it's served in the morning with rice. And this is a dish that will set you up for the whole day. If you eat this for breakfast, you don't need to eat until sort of 2-3 o'clock in the afternoon. When I first tried this dish, I was a bit put off by the fact that it was the head of an animal. The thought made me feel a little bit sick, but then I tasted it. This is one of my favourite dishes in Albania. I don't care if you think that makes me a Kathimar. I'll happily accept that label. Pache is one of the best parts of Albanian cuisine. Dea, you want to try some? I'll just try one spoon. Okay, after me though. Just one spoon. It's so good. It's so simple, but it's so delicious. This is the ancient city of Adrianopolis. They say it was built by the Romans, although there is evidence of human settlement here for many, many thousands and thousands of years. The actual complex itself, the remains that they've found and identified, come from the 5th century BC. Here there is a network of buildings such as baths and meeting places, and also a large theatre which would have housed around 4,000 spectators. It's pretty well preserved considering the passage of time. It's believed it was abandoned around the 4th or 5th century AD. There's been a city here since the late 5th century BC, as it was a strategic point near the city of Antigonia and later Apollonia and Nicopolis. Under the Emperor Hadrian in 117 AD, it became the capital of the region and included temples, theatres, an acropolis, shops and baths, and spanned 14 hectares. The theatre is also believed to have hosted gladiator fights and animal hunts. It was all abandoned, though, in the 7th century AD, but there are ongoing efforts to continue excavations and take urgent steps to restore what remains. I only bring you to the most interesting places today. I am in the middle of Gjirokasta County. I am at Ferma Raiz. This is, as you can tell from what's behind me, a donkey farm. Yes, you heard that right. If you told me a few years ago that I'd be making a documentary about a donkey farm, I would have said you're absolutely crazy, but here we are. So this donkey farm, they produce milk and cheese from donkeys. Donkey milk is one of the most expensive forms of milk you can buy. But in this experience as well, you even get to take the donkeys for a walk. This bit I'm particularly excited about. I'm not quite sure about trying donkey milk or donkey cheese. I personally love donkeys, but I'm not quite convinced. We'll see how brave I'm feeling. But did you know, I've learned a lot since I've been here,
donkey milk is good for infant nutrition. It's good for people with an allergy to cow milk or, lactose that's found in cow products. It can help fight against infections. They're telling us that it helps improve your immunity against various diseases if you're drinking it on a regular basis. It can also reduce inflammation as well. They said, if you drink donkey milk every day, you'll end up with the perfect body. I think I'm going to have to try it, This is my donkey feeding belt. I'm about to feed some donkeys. They eat corn. See? Corn. First time for everything. I am walking a donkey. You coming? Huh? Whoa. Come on. I am walking a donkey. Stop, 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 stop. You want some food? So this is me and Baresi, and we're going for a walk. You coming for a walk? Hide, hide, hide. Ah! Where are we gonna go? This is something to tick off the bucket list, isn't it? Ah! Are you a good donkey? Would you like some more food? Would you like some more food? Come, come. There we, oh, good donkey. Look, yes, I'm coming. That was my finger. I thought we were friends. Look, Daya's found a baby sheep. Are you taking it? It's a goat. Are you taking it home? No. All right, we're causing traffic here. Let's go. Hi there. Hi there. Come on. Hi there. My little katona. Go, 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 go. Okay, going on. Did you get that? Oh, sa gomar ka në ferm? 25. 25. Po, edhe për shembull një gomar, sa çumshti për një ditë? 300 gram deri në 500, më shumë jo. Aha, jo shumë. Një herë në ditë 1000 lekë. Aha. Edhe sa kushton 1 litër? 1 litër 60.000. 60.000. Po. Po pse është e shtrenjtë, më shtrenjtë? Se ka vlerat ushqyese të larta. Është kurus, është për alergji, është për imunitetin e trupit, është për mushkri, për tek terapirat i kam përdorur dhe për djegje që unë e kam përdorur. Është super. Të qetëson temperaturën atë. Aha. Po sa do pi? Antibiotik natyral. Aha. Është më mirë fëmijës të marrësh një gjysmë litër qumshi, se sa ti marrësh një antibiotik. Gjysmë litër në ditë është mirë, apo çfarë volume rekomenduar? 30 ml për fëmijën e vogël dhe 60 ml për të rritur. Edhe ku shitje? Me kërkesa kemi patur. Unë vajtëm 5 vjetë dhe është njohur paka shuna kohë koronës. Janë informuar njerëzit e këto. Kam çifte që rritën binjakët dhe thotë pse ti marr antibiotik kur unë kam qumshin e gomaritës dhe jam normal me punë dhe janë njerëzit. Po ka njerëz nuk e pëlqen gomar. Është bodal, është bla bla bla, po nuk është vërtet, është shumë i mirë. Si është karakter gomar? Gomarin po ta gjuash preket, nuk ta jep qumshin. Po ti ngordh kriçi, nuk ta jep qumshit, aq shumë preket. Nuk ka ushqim, ka ndodhur që kam ngordh 2 kriçe, se kështu quhet kriçi i vogël, ashtu quhet kriç. Edhe nuk e ka dhënë më qumshi. So I've finally given in and I've decided to give donkey milk a try. I think this is probably the first time donkey milk has been drunk on Euronews Albania. I'm not sure, I'll have to check. I'm a bit hesitant. I like milk, but it's still from a donkey, you know?
It tastes like skimmed milk, but a bit sweet. It's really nice. Like, it doesn't taste bad or anything. I just can't get past that it's from a donkey, you know? Guzua, time to swap this for some rakia. But instead of drinking rakia, I found something else to do instead. Woo! I'm not very good at this. Woo! Early back. No birdie. Okay. At the end. Woo! I'm milking a goat. There's definitely a technique to this. Yeah, I'm so sorry. There. What was your favourite bit of this adventure? The baby goat. Yeah? Yeah. I liked the isopolofony. I liked the food. I liked when we went to the techa with the man in the white hat. Yeah. And I liked walking my donkey. That was my favourite bit, I think. Do you want to... My favorite bit, to put the leash on the donkey and walk Yeah? him. No, I mean the baby goat. The baby goat. Do you want to take the baby goat back to Tirana? We can't. Why? Because he needs to stay with his mama. And he'd make a bit of a mess in the minibus as well, I think. Yeah. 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 Do you think everyone should come to Nepravishtës? Yeah. Why? Because it's beautiful. It is. And they should come here because of the baby goat. And the donkey. You can find me on Instagram, X, and TikTok, Alice in Albania. Until next week, Gazua Mirapachim. I drank rakia.